thonë një fjale: "Vdis pa të të dua". Sa do doja, i dashur Fatos, të uleshim sonte në një nga ato darkat tona të rralla të viteve të fundit, plot me shijen e ajrit të pastruar mes nesh, e t'i kalonim deri vonë në atë revistën tonë të ngjarjeve e të personazheve të ndryshëm, tërë ç'u tha e ç'u shkrua për ty, qysh se doli lajmi që këtë herë ti ike përgjithnjë. Po sa të paskan dashur e të paskan admiruar, mor burrë i dheut! Po dhe ata që s'të lanë shkop ndër rrota pa të vënë dhe gur në kurriz pa të hedhur, mezi ç'paskeshin pritur të ta tregonin dashurinë e adhurimin sapo ta merrnin vesh që nuk do t'i hapësh më sytë. More deri dhe ata që të kallën në burg, duke të akuzuar si vjedhës dhe që erdhën të të vrasin në zyrë, duke të mallkuar si vrasës, e që të lëshuan mbi fytyrë për vite e vite të tëra me radhë, tërë të zezat e gjuhës shqipe, veç ta shihje se si t'i kanë qëndisur aq bukur fjalët e admiratës së tyre. Plasja më vjen që s'jemi dot sonte për një darkë që s'do kishte të paguar. Po ndërkohë, në vend se të qeshja ca me ty sonte, mua më duhet të rendis fjalët e një lamtumire, të cilën, ta them të drejtën, nuk e imagjinova dot fare hiç, as pasi miku ynë Solis më shkroi me keqardhje të madhe se kishe hyrë në një koma irreversibile. Mendova çast vetëm gruan tënde të paepur, Xhoin, që do të vazhdonte të të rrinte te koka edhe për kushedi se sa vjet të tjerë, si një roje besnike e gjumit tënd të pambarimtë. Por të betohem, asfare nuk të mendova ty, assesi jo, të shtrirë në një arkëmort, për të ikur me të vërtetë nga kjo jetë, të cilën e deshe dhe jetove, duke ia marrë sa munde të tëra orët e vogla të natës, e duke ia pirë gotat e fatit me fund, ashtu si vinin, dhe duke ia tymosur kapitujt me po atë ëndje, qoftë kur ngjiteshe në majë, e qoftë kur prekje fundin, apo kur tërhiqeshe mënjanë. Po ja që erdhi befasisht për mua kjo ditë zie dhe më ra puna e vështirë e të parës lamtumirë që kryetari i familjes më të madhe politike të shqiptarëve i jep jo thjesht një paraardhësi, por të parit kryetar themeluesit të familjes sonë. Dhe teksa rrotullohesha me sy anë e përqark faqes së bardhë në ekran, duke u përpjekur të nxjerr nga duart fjalët e kësaj lamtumire, m'u ndërmend ajo historia jote me vdekjen e Mao Ce Dunit. Dhe m'u duk vetja fiks si ai drejtori i metalurgjikut, që duhet t'u thoshte diçka kinezëve të mbledhur në sheshin e madh të kombinatit, pas lajmit të ndarjes nga jeta të kryetarit Mao. I hutuar prej situatës së papritur, drejtori kërkoi mendjelart në Komitetin Qendror.